Bisedimet mes SBA-s dhe Kievit për situatën në Ukrainë kanë ngecur kryesisht për shkak të mosmarrëveshjeve mbi çështje territoriale. Sipas raportimeve të CNN, shtëpia e bardhë po shërton një skenar të ri ku NATO dhe Rusia mund të arrijnë marrëveshje të ndara duke hapur një kapitull të ri në negociatat e tensionuara për paqen në rajon. Nga Moska, gazetari shqiptar Misha Pumo dha detaje ekskluzive në TikTok, duke paralajmëruar se një skenar i tillë mund të ketë pasojë të mëdha strategjike për Ukrainën dhe aleatët perëndimor. Po, sigurisht që Rusia dhe presidenti Putin ka deklaruar që Rusia me apo pa dëshirën e Ukrainës do të realizojë, domethënë, ato qëllimet e veta në këtë luftë. Dhe presidenti Putin deklaroi që ai do të preferonte, domethënë, mënyrën paqësore të zgjidhjes së konfliktit, por ne jemi gati, tha ai, të vazhdojmë luftën deri në fund. Në qoftë se do marrim parasysh para ca kohësh ka qenë një insight, biles jo insight, po një video ku shefi i shtabit të ushtrisë ruse Gjoja rastësisht tregoi hartën ku tregoi që mes territorit të tjera, domethënë, ishte edhe Odesa si një pikë synimi ushtrisë ruse. Kjo tregon që ndoshta synimi i Rusisë është pikërisht atje, domethënë jo vetëm Odesa që për rusët është një qytet simbolik, domethënë siç thon këtu i ndërtuar nga rusët, i populluar kryesisht nga rusët dhe i ndërtuar në kohën e Katerinës, pra është një pikë synim, le të themi, jo dhe aq afatgjatë sipas rusëve. Nga ana tjetër, lajmet kanë qenë të tilla që nga ana e frontit, për shembull, rusët kanë deklaruar dhe vetë Putini e ka njoftuar këtë gjë, që qyteti i Pokrovskut ka kaluar, domethënë, është në Rusinë tashti dhe një qytet gjithashtu tjetër. Misha shtoi se fushata e Ukrainës me drone me rrezet e gjatë veprimi duke sulmuar ndërtesat për prodhimin e naftës dhe gazit brenda territorit rus ka shkaktuar humbre për 10% të kapacitetit të rafinerive të Rusisë, sipas ekspertëve të industrisë, dhe Kievi është përkushtuar që të intensifikojë fushatën strategjike. Me sa kam vëzhguar për këto 4 vjet, domethënë 3 vjet e ca, domethënë të luftës, të konfliktit, kam vënë vetëm një konstante të sigurt, që mbas çdo goditje të Ukrainës vjen një goditje 10 fishme e fuqishme e Rusisë ndaj objekte energjetike të Ukrainës. Më pas se i komentoi dhe rolin e Turqisë në negociata mes Rusisë dhe Ukrainës. Pra është një gjë, domethënë, optimiste nga ana e Turqisë. Turqia sigurisht që nuk e do zjarrin e Komshiut ta ketë afër, sepse mund të marrë flak dhe shtëpia vet.